Këni shumë mirë se ardhët në Gamecast TV, jena të lujtë hajsin e Porsche, su që dëna me këqyrë tash ka bot veç dy veta mund më hi, jena hi une edhe koki shok jem që kena lujtë edhe në PlayStation 3 bashk edhe po dëna me këqyrë që ka bot që të që edhe pianisin tash është ora diku 3 me gjesit Hadi Lesner mos fol mu që e paske që të shajnë bolla të ka fu diku shpruma qërë mi mu flokt ndeshje këtë kom haru anë jasë mujte me gjithë na i majistë matë mirë se qëto që e kia gjysë këmishë Ate po shkojmë, ta shë sënë si më ka dija si ka duhet me bo burë Ta shë përgjdo në të pira ki Krejt white je babusha, white, white nigga A më do migrat ti, a? A unë e duhet? Haj Po Dhe zi dritat Qeshtu e natasht të ugrom me lest erin është të fol dika Duhet me namsu tash se fillim Qysh me vjedhe këto sende E na profesionista e na për mi vjedhe qëto sende Jum të bo video direkt babush Veç dhe zi dritat mu po O mos bëndeshje po që ta na nesër uploadojmë qëtë video ta shkjo të fol babo shë qatë në duhet na me bo kishë së pëdim na bo kete krejte bojmë e bojmë qëto njere ke bojmë qëto njere të na e bojmë dytën video tretën e katërtën edhe të na i kuplitoj krejt atje edhe A jo ndëgata? Du me thonë që kjo hejt së të është ma i shkurti në GTA 5 si egziston, e? A, dhe që im sa po paguat që tash mu parët po më vynë sa i kom Unik Kjo shoki po thot që i marë 180.000 Aha, ani bashmir, veç adin qka duhet me bona, na duhet me bo kru ashtu me kry, diqka 4 veta, kejt hejsta për me na jep 8 milion që a tha lisja dit. Po? Ej, ka dole, e kum pa kry, mërë që ta shkam kujtojt që kjo, që duhet me kamerat mi thuja, qka duhet me bo qëtu? Po, po, e di, tash më kujtohet kjo, e kina pakry ka herë, tëna duhet me gratë diqka Pakerin, po po e di, kamera duhet mi prishtu, kam kujtohet bursë që një një vjetë batë se kina luqë të E zbuloju në ato A dalim tash A jo, a A veq a i pëmerë dhona qëtu A ku me ditë qëka o të boj Na veç i murem dhona qëtu që dhe tash po pekthejmë blesterin të vendi edhe tëna na shkuem e vjedhim e punojnë banken edhe hecim që është tash si të tris diqka mdull hajde restart pja boj po si snake koka Një e kryva bat Qilcat E kryva qilcin bat krejt Continue, një e kryva Po Ku son gusht pas ka me hiq su Po ma e kry
po e di unë se më që aty po. Po më qëtë ka dy vija, bab. Edhe s'ko dërt. Po dhe, po që e dy i krya veç, edhe një e kena me krya dhe. E ku pa bone njere. Që të mis, që to. Po ka herë. Vesh mos të mbil na dika shtu. Si Snake, që na që kena lujt Snake në 33 veç. Për neve. Kjo s'bo të san. Bolo, Snake. Snake. Hadë. U krybac, veç kime na qute vendi. Me Snake, me krej, qëre qëre glitchi, qëre kjeri për para. Këtu shkuonash, që kjo para neve. Ta shu dritu, që kjo para neve, që kjo kjer këtu shkuonash. Të nelte. Zini far kjeri palidhje, bur. E shtash kur kena mi kry qëto 3 sende, a kena mi kry 2 të bashka? Apo a veç duhet me dhirë dhe dikën tjetër? Ani më bashkë që e na unë e ti shumë mirë qësu. Për 4 vetë. Aha. Tona qelin krejt me rendë. Që i vjetë ko babushe se kom prej, qëto krejt i kom halu mërë bu, i kom haru. Po te, kur i kryin tona zgjidhë që në dush bu, me rendë. A du... Po, po, tash du të me shkun këtë kjerin tjetër, qëtu që e shmejt, dhe migro ti bob. Tash na të regon. O pet kjo djali me neve për të më ardha? A... Do mi pru pa isit të unë në shpim banes kjo djali. Pa isit në banes për mi vjedhë në sandet. Po s'ko dërt. Që tu që e buon 3 pun flika job. Flika joba, që shlirët flika joba, flika job. Flisa. Edhe trijet, po. Edhe trijet do na me kry bashk. Sot kini me po trijet. Veç i shala nuk më qetë që ky e rjet. Veç i shala nuk më qetë që. Të une në garaj mund është me shtishë të kjerin. Garaj të une, bob. Shtine. Ja montojmë blindin e ato sende. Po a i kena njëjtë në banet. Ku sho kjo 4 dit ashtë me neve. Një qik me anda ko ka. Asistente, asistente. Set to pass a day. Gold, platinum a gjula. Mirja bune, qo birë në s'kom birë as uja s'kur. Punën pa isit, ej, punën pa isit, ma e në shpina, tu im shaj e derën, babush, bravo, se puna një në t'i kush. Full tatuja kjo qika. Po, veç, garajat i kena t'njejta, po. Po, po, krejt. Ti manel, që tu i bo që tash, a, koruma scope out, aha, ka herë nuk i kom bo që to, sende e, ka herë. Tona nashtë në qelet edhe koruma me marë, kështu se se nuk i kena korumen, une nuk i kom korumen, s'mu me ble. Tona nashtë në qelet me marë blindin, na vyn blindin. Ndohet mi andru tesha si temin. Se u bonen bajat që dy dit jo me t'njejta tesha. Edhe unë e kom. Po na e na mafiosh bob.
Na duhet me bunda. Na i kena të pancirat për fundi. Po, e kam një shasi. Dejt e gujmë. Atë përshkojmë ta krymë që të hojstin e kuruma. Flika job. Mu për ma qëtë veç. S'po mu i kur gjo me botash. You must complete all. Ah, qëtash. Qa. Qa mdull mëre. Aha. Më qiti këtona të kalashat e plumat. A zdi qka ko. E kom nalë zonin. S'po me ndi sen. Po një e kena kry po shiet x-i. Ta shto duhet dyten po qysh. Ha. Ndo këte preka. Ma qiti vet. Qa kuruma. A duhet me bot diqka unë. Veç konfrim e dhe play ha. Adi pianisim. Qfar maske po marim me bush. Po eshëm si... Qa... Më për marrë temin, ready to play, gati jëm. Ma gjulla 26 me Amel 039. Po shkojnë me vjellë korumena, qa me bo... Nuk po të ti probleme sot me gëta, heq, a? Vesh ta gjejmë, ta na i bojmë. Vesh ta gjejmë vendin ku okuruma. Qa qa, qita? E, nuk i kom ditat punën. Së më në veç që i në startë edhe direkt e qësë. Po s'ko të dërqë. Veç ashtu direkt. Shuj se mirë po punën sa të që shprom sa e më po nërvaze e. Ma të nëllë t'in katë mund gjitë. Krejt i këm pabu, pabu shumë në qësove që këm harua. Me ty bashk. Zdi me kone këm pakry qëto. Tu me dal, a na dalin do veta? A, qëta? Hadi ti eliminojmë. Qërë njerin, një 20 pluma më fyt janë gjeva edhe nuk dish. Po, po, ja qënë të nëllë të shigjetin edhe ja fut headshot. Hadi të sof një mu. Ta është dhe nga dalin nimi vetë, se dojnë GPS-in e kena edhe po hecim. Oba une veqe mboj anë edhe i mullet të pushle e ullë kryte dhe se nëzbu. Pa i përbaksuz e hojmë, përbaksuz e hojmë një plumë. Skoder tash, tash e krymna, edhe qëto. Tona cilën e kena në bas?
A, ato, ato me marë, që ku e ka shkon mërë kështu? Ti me cigo, këtona të nelte. Që të bo mërë burë? Po le cigare në zotni. Le cigare. Tha shka ka bën. Na prishen kurumen e. Ta shna shtë ambasisi misionit mund dhe me ble kurumen. Më mërmenja se po. 100%. Tëna kena edhe bankin me ty. Kamerat edhe këtëna kena me ik. Edhe u kry mua beti. I krym all 3 missions, ha? 3 jet krym, ha? Po që kjo shkoj gati. Edhe pak. Ta shë kena mbasisaj, na i kena edhe bankin. Edhe bankin e kena mbasisaj, edhe t'hecim. I marim do pare. E ta shë shka duhet me bonë ty? Dhe të bënë që ka dënë. Edhe këtu peset i murem edhe tu do parushki. Do parushki të noja, 1300 i mura. Qëfar maska po dënë? Abdën paketa. Leve bursi që, mirë. A t'ja fus ready to play? Ade po hecim. Ma! Ndo këtë prejka nën për kjerin tem. E heka. Pianisim, asë një... Ku je ti? A, e paske. Qona të vendi ta kryj me dhe qëto. Nuk i kena as një jetë qëtu. A du të me marrë Karumën mas pari, a? Karin Karuma. Po shkojmë të na. Jaronat e mi edhe pe vjedhim bankin edhe të fitojmë qëtu 186.000 jënë 3 misione flika job me thonë edhe qëtojnë tona nëse ju bjen me lujti dini edhe vetë qka duheni me bo në qëto sende. Deli ashtë jetës. Ama unë të igroj. Lem të afruj. Ti lezi që të dritat. Ka herë nuk i kom graqet kjera. Prej PlayStation 3-shit. Ku më randej? Që të ona ma qiti. Prit mrenda ta këshyri që shosht. Këshyre mrenda që shosht, prej keme select. Thej i kodat. Së të dush thej i kodat, bac. Ani dhe bac. Po unë e kumë kryja ta, po nështë ta po deli edhe një herë që ajo me kryjë si gjapë. Kryjë 3. Ta është ti fështirë të unë e kënë letë. Jo mërë bacë futja që ashtu që ashtu shpetë. Na kena lujtë të 3 viteve në 10 bacë. Na i dima të sende. I dima të sende. Veç këtë që nuk u hi Goga e përshëndesim. E përshëndesim Gogen që është në gjumë që tash. Që nuk u hi i kështu. Ose qëtu s'ka mujt me hi i pëmbas të na. Po po tash e ka UFC e ka free njëra për njëra. Dhe tora zdi sa UFC 2-shin. E mirë është edhe mund pëllqen shumë. Se vesh mëre po i vetëmi sport që më pëllqen mu është qej. Apo kuptën? Ma shumë se futboli, ma shumë se basketi e. Ja, ja, online bat. Online resh me njerë. Po, po, se hinë online njerëzit.
bën edhe 2 vet, për shembull morë unë ti online në UFC. Sun me gogën kom video ture. Çka vështirë? Të tresa? Unë erdha i theve. Hajt, hajt. Hajt ka tal dale bat. Le cigaren, le biren. Edhe i thënë që ato kodë, taman, taman, cil na unë qëtu. Kare nuk e kom gra që të kjere e. Ka dale bat. Duhesh me kry ato. Mosu ngut. Vesh me analog, cak, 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 e lukry. Po s'ka dërë që ka këthesa, bac. I han t'i këthesat. Hadi tash edhe tretën kryje. Edhe pohim të banka. Ka herë nuk jom kun qëtu. I ka rafsh një jetë diçka që si jom i qëtë bank, bac. Që i qaj t'u bosh t'u mrenda, ha? Po të shot t'u lujt snake. Po krejt po t'a qëtë ekran e ashtu në telefon snake-in t'u e mbajt. Ate hakirate. Veç që s'pesho snake-in t'u shku se ty po të shot. A je goti bajt. Që e paske këtë case për telefon t'mira. Gjelbert. Po të shot anë. Po të ty po të shot. Komplet ty edhe telefonin të e mbajnë të. Nuk është e zorë që kjo që e kishtë tash. A ta parkirati që tash. Ha? Qa u botash? A mirë? Aha. A t'hi tash, a e kryve. Të ndalë gjestiki se më të të ndi, ej. Po, po. Hajde tash. Shtina mrenda. Ta shim veç dhe tim, që u qelë sefi. E di, e di. Hajde për toke ton, për toke. Po, ha, unë kamerat i heka bat. Vesh ti e ki punë ndorë. Edhe Control the witness. Mosu qoni pia ty. Mos gaboni me livrit. Se ju hongra. Ullu poshtë, ullu poshtë, ullu poshtë. Kjo është plaçkitje. Plaçkitje. Ullu di poshtë. Flika bank. Shkove. Në basë që nuk po mi qënë paret në konto. Duhet mi ju vjedhë. A je gati babush, a je gati, se më t'u imbaj qëta witness. Po të ndi aty me burgitu që, po shpe, peqesim qësu first person. Ullu për toke, ullu për toke! Miro, kur je gati him kjero pet. Ti! Kuj ki shpin? Apo im karuma shash? Kuruma. Menaqu. Po, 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 e di, tash duhet menaqu me magnet helikopteri. Di e ta, po m'kujtot. A din, në parë nere, kur kum paluj qëtë mision, jom pa ik pe helikopteri t'une nur aty, e kalova helikopterin krejt t'une t'u shku.
Qelma në rrugën, bash, qashtu. Qashtu po më vynë, ma qelë rrugën. Apo të argjitën shpejt bateriat në gjistika? Keq, valla, sa i ki ble? Ani mba i qashtu të natin i mbush me të bo 2-3 dit shumë mirë. Që helikopteri po shijet? Adel shoqat magnet helikopter. Edhe pishkojmë për fundi helikopterit, edhe kyna kap me magnet, edhe na hecim të nelte. Hajde tash. Edhe u ngjitem të nelte në kapi, u kry misioni, tre misionet ju në kry faktikisht e flika jobit. Tash në jep paret. Ma miri kallës neri me në jep paret se me bo mi shku ato syzat ja the. Gje paret keshë. A, konto, hade. Qa ku i ki ti që to sende që ja prune. Edhe tash na duhet mi marë shushkat. Shushkat duhet mi marë se për çka kena punu, për çka i krytëm qëto. Shok ma mërmendja se ju ka pëlqy që kjo video është taman e gatë, ju ka knoq e dile sot nejse une e këm bo prom qëta, për ju kërqoni me këqyrë qëta, edhe po këqyrim tash e mora platinumin edhe i morem 148 motherfucking 3750 dolar cut of take 86000. Mirë është. Nobody gets wasted. Kërkën hitë se kanë vrë. Edhe 186.000 komplet, total cash. Unë e person të s'kam nevoj më më punu 186.000. Sa t'i epi ty? Skoder 57.000 edhe 57.000 edhe 57.000 i bën do pare edhe blen që ka dush. Shuk ma mërmenja si u ka pëlqy, mos rroni me bo share, mos rroni me bo like, normal mos rroni me bo subscribe.